Sot në këtë koncert, përveç që u festua për suksesin e koncertit, u festua dhe ditëlindja e Alma Bektashit, urime edhe në shenjë. Faleminderit. Qa je pishman, ndoshta, ose qa të ka ngel pik për gjatë gjithë këtyre, për tregoj moshën, po gjithë këtyre viteve je. Happy birthday to you. Happy birthday. Këngëtarja ma e mirë, shqiptare ka ditëlindjen të duar. Faleminderit zemër. Shumë të goja. Kur gjo s'kom pishman. Beso, jo. A kështë bo diçka ndryshe? Jo, nuk isha bo ndryshe. Nuk isha bo ndryshe se ndoshta komplet rjedhja jetës kish marrë ndryshe. Kishë ndryshu shumë sene. Qyre, kjo është shumë filozofike, aje e lumëton. Unë jam me një fast jetës që nuk vrapoj mas lumëtunis, po du qetësi. Qetësi shpirtnore, po, definitivisht po. Okej, sa i përket muzikës, kur do të vi Alma me diçka tre? E di që shumë njerëz ma kanë kërku një koncert, nuk është puna vetëm me dalë me bo një koncert. Koncerti duhet mu analizu, sepse njerëzit të njohin me këngët që tu kanë bo hite. Edhe problemi është njerëzit prej teje presin shumë. Edhe nuk mund është mja servir një koncert do si do. Po një këngë solo me klip? Po, pa tjetër që po për momentin jam në kërkim të një këngë shumë të mirë. Se, shife, mu zakonisht po mbin këngë treja me tekstin O Baby Baby, e unë s'jam fort O Baby Baby. Mu më pëlqen shumë teksti bukur, që ka narracion, që e ka një tregim rrena një këngës, po këto këngë me O Baby Baby nuk janë natyra jeme, kështu që po rritu refuzu gjatë gjithë kohës. Nështë deri sa të agjej një këngë shumë të bukur, sepse unë vetë personalisht nuk e kom guximin me marrë me bo këngë vetë, sepse nuk menoj që jam e kualifikume për me kompozu një këngë. Sa i përket aktualitetit, po duhet pyet pak edhe për ngjarje në Shqipëri. Qysh e komenton Alma dhe a je pro gjithë protestuesve që kanë dalë? E di çka, kur e shen një mas të njerëzve, kaq të madhe që dalin, te e she që populli nuk është i lumtur. Derisa populli nuk është i lumtur, diçka nuk është në rregull. Kështu që natyrisht që protestat i përkraje. Po. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve, kënaqësi që bisedum. Faleminderit.